الحمد لله رب العالمين نحمده ونشكره ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده وحبيبه ورسوله صلوات الله وسلامه على سيدنا ونبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه والتابعيه أجمعين ومن اتبع هداهم بإحسان إلى يوم الدين أيها المؤمنون يقول الله سبحانه وتعالى وقوله الحق بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم من كان يريد العاجلة عجلنا له فيها ما نشاء لمن نريد ثم جعلنا له جهنم يصلاها مذموما مدحورا ومن أراد الآخرة وسعى لها سعيها وهو مؤمن فأولئك كان سعيهم مشكورا صدق الله العظيم لزر تداشر نيمنا هي سورة سبكور سورة الإسراء أبوسا تشريشنا هي نايت تشبر صلى برايوش إن كوادرهم مديسا فيار تشكورتا që të harxojmë ca minutë nga jeta jonë mjaft e shkurt duke shpresuar në Allahun Dhul Xhelal që frymarrjet tona të cilat i harxojmë në këtë vend dhe në këtë moment Allahu me Xhennetul Firdaus të na kompenson. Amin. Vëllezër të dashur, është Allahu ai i cili ka krijuar gjithësi. Është Allahu ai i cili ka krijuar njeriu. Njeriu e ka dalluar nga gjithë gjallësat tjera me të menduar, me të logjikuar. Me gjithë ato nuk e ka lënë vetë që me trunin e vetë të hutohet dhe të qoroditet, por i ka dërguar njerëzis pejgamber pas pejgamber. Wa ma min ummetin illa khala fiha nadhir. Nuk ka patur një popull që Allahu nuk i ka dërguar pejgamber. Përse i ka dërguar pejgamberët? Li ju khrigjen nase min e dhulumati i lënur që njerëzit të nxirrin nga ersirat në drit nga ersirat që do në thot ersirat që në shumë ersira e kufrit, e shirkut, e delaletit, e bidatit e kështu me ra kurse nur drit është vetëm një ajo pra është sërati mustakim i cili fillon me fjallën la ilaha illallah Muhammedur Rasulullah dhe kështu pejgamber pas pejgamber që ka dërgu Allahu Dhul Xhelal 124.000 pejgamber duke filluar prej Ademit dhe Nuhit a.s. dhe duke përfunduar me vullën e tyre pra Muhammed Mustafa sallallahu a.s. dhe pejgamberit të fundit ja ka dhuru Kur'anin ja ka shpall Kur'anin për mbar njërzim prej adit që është palë deri në ditën e kiametit ki Kur'an është për t'i nxjerë njerëzit nga ersirat në dritë. Kush e merë Kur'anin për para, aje tërhek e qonë në gjennet. Kush e lem pas shpine e tërhek dhe e qonë në gjennem. Pra dhash zoti që ne Kur'anin ta kemi parasyve, Kur'anin ta kemi në duar tonë ta lexojmë, Kur'anin ta kemi udhërëfis për jetën tonë nëse duam të shpëtojmë. Prandaj, Allahu Dhul Xhelal nuk ka lënë një gjën që është e dobishme për ne, përveç se ne ka treguar. Nuk ka lënë një gjën e cila është e dëmshme për ne, përveç se na ka tërhequr vërejtën. Andaj thot, duke ditur Allahu Dhul Xhelal se njerëzit ndahen në dy grupe, njerëzit e dynjas dhe të ahiretit. Të gjithë jetojmë në këtë dynjo, por trajtimi i kësaj dynjoje nuk është për të gjithë i barabartë. Disa njerëz e trajtojnë e llogarisin këtë dynjo, këtë jetë si urë për të kaluar në jetën e ardhshme.
e trajtojnë si bafë që kopsht për të mbjell e të korrin në botën tjetër. Pra, për musliman, për të menqurin, për të diturin, jeta e dynjos duhet të shfrytëzohet si mjet për të fitu ahiretin. Ndërsa, për ata të cilët nuk besojnë jetën tjetër, ata këtë jetë e llogaritin e vetë mja. Andaj thonin komunizëm atëherë me të madhe, tash elhamdulillah nuk thuhet ashtu, po tash na kanë dalë dhe bidate tjera. Me të madhe njërzit poftojnë në largim nga islami haptazi, pa tur, pa mbare, pa frik Allah. Grup njërës që ftojnë e janë në kufër. Subhanallah, e janë në kufër, që ka do në thotë linje islam. Kam qenë musliman, për jam bë pishman, e tash kam kalu nga islami, ka kalu nga drita në ersir, nga imani në kufër. Subhanallah, nuk duhet të merimi shumë me ata njërës, dhe nuk duhet që ungrem po enat atyre, ti lam në hares, ti ignorojmë të mos merimi me ta, por ne të merimi me vetë vetën, dhe si ne e trajtojmë këtë jetë. Ne si musliman e trajtojmë këtë si jeta kalimtare, si jeta mjetë që fitojmë jetën amshushme. Kjo është pra rruga e vërtet, sërati mustekim, për të cilën e lusim Allahun Dhulgjelal së paku 40 herë mrenda 24 orve. A njëri që falë namaz 5 kohë të namazit komplet me sunete, me sunetet mbrama, me farze, me krejt, 40 herë i lutemi Allahun Dhulgjelal i hdina sërat al mustekim. Po ne jemi të udhëzuar, përse i themi Allahut i hdina sërat al mustekim, do në të thot o Zot, na bënd të qëndrushëm në këtë rrugë, mos lejo të luhatemi, mos lejo të nashtin në dyshim njerëzit në djela keq, të cilët vjedhin vënerë ndaj islamit. Kjo nuk ashtë e re, kjo nuk ashtë modë, do vlezër të dashë, kjo ka qenë prej kahmoti, por në këtë shekull të dituris, në këtë shekull të teknologjis, në vend se të shfrytëzojnë teknologjin, në vend se të shfrytëzojnë rrjetet sociale për të mësu të mirën, elhamdulillah, i shfrytëzojnë për të keqë, për të vrarë vetë vete. Andaj vlezër të dashur, njerëzit pra në dy tabore, në dy grupe. Allahu Dhul Gjelar thët, men erad el agjilet e agjelna lehu fiha ma nësha, limen nurit. Ata të cilët e duan këtë bot, ju japim ne nga kjo bot, aqë sa dojmë ne. Subha, jo aqë sa dojnë ata. Allahu Dhul Gjelal ju jep nga kjo bot, aqë sa dojnë Allahu Dhul Gjelal. Nga se ka njeri, e ka hargju rinin e vetë, ka hargju jetën e vetë, është plak, duke me ndu të bëhet i pasur, por nuk është pasuru. Ka njërës që e kanë zgjedh metodën e haramit, në përmes të rishfetit, në përmes të korupcionit, në përmes të vjedhjes, kështu që kanë arrit nga kjo dynjon dhe kujtojnë se kanë fitu, të gjitha ta kanë humbë. Nga se Allahu Dhul Gjelal thot, men kane juridu l'agjilet, agjel në lehu. Ata që dunë këtë jetë edhe ne ju apim. Më në sha, ashtë sa dojmë ne, limen nurit, ati që dojmë. U kry, nga kjo dunjo, merë. A mbarej? Ja. Thumë me gjalna lehu gjehenneme jeslaha, me dhmume me dhurë. Pastaj vendbanimi ti, i ti ashte, ajo që ka meritu. Gjehenemi për gjithmonë, për ebediul ebed, i nënshmuar, i keçtrejtuar, i penduar, i mjeruar. Por kur? Atëherë kur nuk do t'i bëjt dobi. Atëherë kur do t'i bëjt vonë. Kalla bel të hibbu në l'agjile, wa të dharu në l'akhire. Allahu Dhul Gjelal thëtë, jo, nuk është ashtu si me ndoni ju. Ju e doni atë të shpejtën, o fjala për dynjon. E doni dynjon e haroni ahiretin. U gjuhu jo me idhin na dhire, ila rabbiha na dhire. Ata të cilët e duan ahiretin dhe dynjon e logaritin si mjetë për të shfridzu, për të fitu ahiretin, a ditë dhe qenë të lumëtur, të buskeshur, të knaqur, duke pa dizarin e Allahu Dhul Gjelal, Allahu Nasip Naba. Dhe vëgjuhu jau me idhin basira, dhe disa ftyra të nëzime, të trishtuara, të friguara, të penduara, të mjeruara, nuk i bandobi.
nga se ajo botë është për të marrë shpërblimin. Nëse ke bo mirë, do marrësh të mirë, nëse kam bo keqë, do marrë të keqë. Kështu, atjo është vetëm merret pagesa. Kurse mbjellja, puna, aktiviteti, kontributi, bëhet me këtë dynjo. Pra ta shfrytëzojmë këtë dynjo për të mirën tonë. Andaj vëllezër të dashur, ata njërës që ja falin vetës, veten ja falin dynjos. Por dynjo mendon. Kur bjen të flej në dynjo, mendon dhe planifikon. Edhe gjumi rahat se bën duke mendu për dynjo. Edhe në ondra i paraqiten problemet dhe mënyrat sa do fitoj, sa do humbi, çka do bëj. Edhe gjumi se bën rahat. Edhe kur ngrihet mëngjes, ngrihet bihemmi dynjo, duke mendu për dynjo. Në fund, dynjoja, çka do t'jep këti? Pash Zotin dorën zemër. I shofim njerëzit kur i përcjellim. Kur i përcjellim në botën tjetër. Kur dalën nga kjo botë, nga kjo dynjo. A keni marr pjesë në vërrim? Me siguri që po. Dhe duhet të marrim pjesë në vërrim. Dhe është sevap, është mirë dhe është shkollë, është nasihat. Wa kefa bil mauti wa idha. Mjafton vdekja nasihat. Merë pjesë dhe sidomos shiqoj mirë. Kur e marrën njeriu 4 vetë, e pastaj e lëshojnë në tokë dhe e mbulojnë me dhe. Mund të ketë patë dyqane, fabrika, kera moderne, zhirologari, para, kapitan. Ku i ka atash? Çka i dha dynjoja në fund këti? Ai që hargjoj jetën, hargjoj potencialin, hargjoj rinin, jetën e ti e hargjoj pas dynjos. Në fund shife mirë, kur të lëshohet në tokë, çka i dha dynjoja ati që aja dha dynjos gjdo gjo? Aja fali dynjos gjdo sentë? Ja fali vetë vetën, madje dhe familjen, e harroj prindin, nuk e shkolloj e vladin, nuk e ndimoj fukarane, të gjithë potencialin ja fali dynjos. Mirë, në fund të shpyqër, çka i dha dynjoja këti? Dynjoja këti i dha 2 metre vetë. As di nuk i ka, po që po thomi, vari 2 metre vetë. Sa i dha dynjoja? 2 metre vetë, u kry me qatë mbetë. E ai që ja fal jetën e vet, rinin e vet, duke mësu, duke studiu, duke kontribu, duke bo mirë, ja ka dhon vetes, veten ja ka dhon jetës sa më shumë. Dhe çdo punë që bën, e bën për hir të Allahut. Ka kontribu, është shkollu, është pasuru, namaz ka fal, Ramazan ka xhiru, haç ka kry, sadaka, hajrat, punë të mira, dëshamir, ndimëtar, human, gjithë këtë e ka bo për hirtë Allahut. Për hirtë Allahut që të fitoj jetën e amshushme. Me vdekjen e ti, çka i jep këti ahireti? Që ka punu për ahiret, a që ka punu, ka kontribu për dynjo, u morën veshtë, mos haro. Çka i dha dynjoja? 2 metre vetë, u kry, matematike qartë. E çka i jep këti ahireti që ki ka kontribu për ahiret, për botën tjetër? Çka i jep? Ha? I jep gjenetin arduhes se ma vatu e lërë. Ja fal Allahu Dhul Gjelal gjenetin, që gjërsia e gjenetit, jo gjatësia, se gjenetit është i gjatë dhe i gjërë, por gjithmonë gjatësia është ma e madhe se gjërsia. Allahu Dhul Gjelal e përmen gjërsin, arduhes se ma vatu e lërë. Gjërsia e gjenetit që më do t'ja fal Allahu Dhul Gjelal besimtarit të sinqert, do t'ja fal gjenetin. Gjërsia e ti është sa qete dhe toka, sa qete dhe toka. Ta fal ty ahireti, nëse ti jetën tënde ja ke kushtu ahireti. Pra ke fitu, fiti, dalimi o shumë i math, o vlajdashu. Shqyqa sa është dalimi, në mes të ati që ja ka shqit vetën dynjos, dhe në mes të ati që ja ka dhuru ahireti. Ande Allahu Dhul Gjelal thot, inna Allah e shtara minel mu'minine, emwalehum, wa enfusehum, bi enne lehumul gjenne. Allahu ja kompenson ati
që ja ka dhon veten. Nuk do në thotë u ka mbyte, ja ka bo sakrificë. Jo, jo, ka kontribu. Rinin e vete ka hargju, potencialin e vete ka hargju, me qëllim që të fitoj jetën amshushme. Allahu Dhul Gjelal thotë, aj që ja ka shit Allahu Dhul Gjelal pasurin edhe veten, ja ka shit, do më thonë, ka dhon, ka kontribu. Allahu Dhul Gjelal ati ja ka dhuru gjenetin, subhanallah. Kur kanë bo marveshje Jethribasit në Akabe me pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, i kanë thonë, ja Resulallah, çfarë kemi ne obligim nëse pranojmë Islamin? Ka thonë, e keni obligim së pari ta thoni shahadetin, dëshmin, e po qeter ta falni namazin, pastej kontriboni, të jepni zeqatin në këto punë të mira që duhet, të largohni nga kjo gjunahe që kanë paturba. Ka thonë, mirë, ne këto i kryim, ja Resulullah, ka ona jonë është tama, i pranum dhe i zbatum, u kry, e qka ka për ne? Subhanallah, marveshja, kontrat, ja Resulullah, ti kërkom prej neve shahad, jo për vete pejgamberi, por për shpirtin e tyra, po për ta fitu kënaqësinë Allahu Dhul Gjelal, pra dëshmija, shahadeti, imani, namazi, ibadeti, adhurimi, e kështu me radhë, tamam, tha, kjo është nga ana jonë që do ta kryjmë. Po çka ka për ne? Pejgamberi sallallahu alajhi wasallam nuk tha tash njëri prej juve do bëhet deputet, njëri do bëhet kryetar, njëri ministër, njëri zaventës ministër, ata. Këto janë punë dynjoje. Këto janë punë dynjoje dhe këto janë sprovë. Edhe posti dhe pasuria është sprovë, vëllajdashëm. Ne e shohim se shumë njerëz që kanë patur pasuri kanë ra për provimin. Në vend fitojnë kënaqësinë Allahut, ata kanë fitu hidhrimin e ti me pasurinë e tyre që Allahu ja u ka dhënë. Njerëz që kanë patur post edhe pushtet, me pushtetin, me postin e tyre kanë fitu gjehnemin. Subhanallah. Dje ishte 11 koriku që duhet ta kujtojmë dhe mos harrojmë rastin e masakrës së Srebrenicës. Çka u bë, vëllezër? Masakrë. Masakër atje, masakër Raçak, masakër në Bllacën ton, masakër në Gazë, masakër atje, masakra. Kush i ban këto? Ata që kanë post, pozit, armatim, ata e bëjnë këtë zullum. Por përfundimi i tyre mjerim. E pejgamberit sallallahu alajhi wasallam kur i than, ja Resulullah, kjo është për ty që ta japim besën këto që na obligove në vend i çojmë, e çka ka për neve? Shkurt, këput, lekumul gjenne. Tha, ju me këtë fitoni gjennet. Am valë mësju duk pak kjo atyre? Se kur ti thush dikuj gjennetin, ha bro, o be une du t'jetoj be komod, be si t'bojnë si t'arriben pasuri, si t'bojnë mu edhe une be milionerbe, po filoni milioner, e kjetri miliarder, e kjetri hakaret, e kjetri viran. Ja, ja, nuk ju duk pak, e di shka than? Rebihna, pra ne kemi fitu. Subhanallah, ne pra kemi fitu nëse ne gjenetin e kemi meritu. Muslimant kështu e kanë logarit fitore. O vëzër të dashur, ju e dini dhe keni ndëgju dhe lezoni se muslimant e parë, sahabët e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, kur i ka ra shigjeta në gjoksin e ti, fuksa e ka marrë ato e kanë zirë dhe ka thonë, fiztu vë rabbel Kabe. Ka thonë, shpëtova pasha zotin e Kabes. Si be shpëtova i mo veç u kri, mo vdes. Po aj me vdekje në rrugë të Allahut, e din se o shpëtim. Pra njeriu që kontribon, edhe kur i vinë e gjeli, e gjenë në punë të mira. Të mutune kema të ishun, ve të bathune kema të mutun. Pejgamberi sallallahu alajhi wasallam thot kështu, do të vdisni ashtu si keni jetu dhe do të ringjallni ashtu si keni vdek. Çka do të thot me këtë? Kjo është një vërejtje, vllai dashur. Ke kujdes me çfarë punë gjindesh, se nuk dihet kur të vjen melekul maut. Amaj nuk të pyet se ti je i ri, se shumë të ri po shkojnë para plexhve. Shumë të ri. Jo me aksidente, jo me ate, jo me ketë. Po, po, edhe i riu ndron jetë. Pra ke kujdes, të mos gjenë melekul mautin kazino,
të mos gjenë me lekul mauti në internet, në faqet fliçta. Ke kujdes për Allahu dhul gjelal. Ku e hargjon jetën tënë, ku e hargjon trunin tënë, ku e lodhën menden tënde. Ato që ta ka dhonë Allahu dhul gjelal, pra rinia, e cila është e shenjë dhe e shtrenjë, mundohu të hargjësh në punë të mira, se nesër plakesh. Thonë të Omeri rëdi Allah, ja lejtë shëbabu ja udu ja umen, fa u khbiruhu bima faal el mushi. Omeri rëdi Allah, anhu thoshte, ah, si kur një dit të këthen rinia, e ti tregoj që kam ka bo pleshnia. O Zot, që i ka bo pleshnia plakut, shife mirë, nëse ke jetë andeje të shku, po nuk dihet se kur deri kur. Andaj, vëllezër të dashur, as-sabikun, të bahmi prej të parve. I riu jon, e reja jon, ka për obligim të garon në punë të mira, në punë të pastra, në punë të ndershme, me gjuhë të pastër, me mendime të pastra, të garon në mirësi. Subhanallah. Andaj, ata që garojnë në rini, në punë të mira, çka tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, kur bjen në sejdë një i ri apo një e re, kur bjen në sejdë dhe thot subhana rabbiel a'la, i lartë madhruar i patëmeta është Zoti i më i larti, në ballin në sejdë i riu dhe e reja, Allahu dhul gjelal ju thot me laqeve të arshit, me laqet që i ka më të afërta, thot me laqet e mija, a mund të dini tash kush është më afër meje? Me laqet nuk din, gajibin, të fshehurat i din, vetëm Allahu dhul gjelal. Me laqet thënë, o Zot, po ne që jemi pranteje, me laqet e arshit, thot po ju jeni afër, po ka edhe më afër se ju. Ja Allah, pejgamberit, tha jo, janë afër pejgamberit, po jo, ka dikush më afër. Po ulemoja, po haxhilerët, po hoxhallarët, jo. E po kush është Zot tjetër? Tha, më afër se ju tek unë është një i ri dhe një e re. Kur e ve ballin në sejdë dhe thot subhana rabbiel a'la, është më afër mua se ju. Është më afër mua se me laqet e arshit. Atëherë mos flasim për të tjerët. Kur ti, o vlojdashër, i ri, dhe ti bia jon e re, që nuk thua, po a veshet bë njëri, a mbërlohet bë njëri më këtë temperaturë, subhanallah, qëfar temperaturë është kjo? Qëfar temperaturë është kjo, o vlojdashër, që në ditën e gjukimit, njerëzit dëhutin në gjersët e tyre, dikush deri në ashtin e këmbës, e dikush deri në gjumë, e dikush deri në shokë, e dikush deri në fyt, e dikush dhe të hutet në gjersët e veta, dhe të gjersitet nga sikleti, nga jo temperaturë lartë e jashtme, nga se dili një plan bi koka, dhe nga temperaturë e mrençme nga sikleti. A keni pa ju dikush kur ka ndë një siklet të kur të shofë që ka gjersu? O vlo që ka jë gjersu, a jë dim pëse u ka gjersu? Nga mrenda sikleti, temperaturë e mrençme. Andej, kjo temperaturë është e lehtë, mbashtrohen ata të cilët e zbulojnë trupin. Subhanallah, o vëllezër të dashur, vera, temperaturat e larta janë sprovë për imanin e muslimanëve. Janë sprovë. Subhanallah, çfarë sprovë? Sa dhe jesh i matur me Allahun dhul gjelal. Ani se është vapë, ke kujdes, ka vapë më të madhe. Allahu dhul gjelal të ka caktu si musliman veshjen tënde, se si të veshesh, si të zbukurohesh. Hudhu zinetekum inde kulli mesjid, tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, zbukuroheni kur shkoni në xhami. Jo në xhami me shorce, jo në xhami me majz vet pa kroha. Në xhami, pa jo është turp. Edhe në xhami, edhe në qarshi, edhe atim ashtu në të formë, mund t'jesh vetëm në shtëpinë tënde. Pra edhe për meshkujt ka kufi, ka edep, ka terbije. Mos flasim për femrat, o vëllezër të dashur, që Allahu dhul gjelal e ka bën obligative për të mirën e tyre mbulesën. Por shejtani dhe shejtanët, shejtani prej gjinve, iblisi dhe gjinsi i tij, dhe shejtanët prej njerëzive
që i nxiti njerëzit në të keqe, e sidomos ata të cilët vetë nuk e duan mbulesën, i nxitin edhe tjerat. Mbarë e retin këtë mosh me mbulesë, pa hajle kur të plakesh. Kur të plakët, Zotën, sështë shumë me rëndësi mbulesa. Bo, shigjoni, kur të shofim disa raste, shofim nana dhe bia, nana plakë e moshuar, e mbuluar, bia e reje e zbuluar. Nëse bëjmë një krahasim, besoni, më e logjikshme do të ishte, nëse nuk ka e bëjmë kështu, thojnë arapët laufarët në gjedelen, si kur të ishte, që kanë vetëm një katesha, vetëm një mbules. Për shembë, në shtëpi ka vetëm një mbules. Dhe pa qëtër duhet me dalë, nona dhe bia, për dë një arsye, duhet me dalë për shtëpije, edhe kanë vetëm një mbules. Pa shzotin dorën zemër, cila duhet të veshë atë mbulesën? Nona bia. O, më arsyshmë është të mbulohet bia, se sa nona. Se mbulesa asaj është më obligative. Që të dunë në të kuptoj njerëzit? Nuk thot hoxha ato të mëshuarat në hecin zhveshur. Jo, jo, diçka tjetër është qëllimi, të menqurit e kuptojnë. Nuk ka nevojnë për shumë skjarin. Andaj vëllezër të dashur, ne kemi këtë Kur'an, që Allahu Dhul Gjelal thot, ata që duan këtë dunjo, ju japim aqë sa dojmë ne. E pastaj dështim, disfarë. Wa men arad el akhirete wasa'a laha sa'yaha wa huwa mu'min, ndërsa ata që duan ahiretin dhe bën punë të mira që të çojnë ahiret duke qenë mu'min, se veprat e mira pa iman nuk pranohen. Prandaj Allahu Dhul Jalal thot wa huwa mu'min, ai duke qenë besimtar dhe bën punën për hir të Allahut. Allahu Dhul Jalal thot kana sa'yuhu mashkura, aktiviteti, kontributi, puna e tij do tjetë e bukur dhe e me shpërblim, dhe do tjetë mirë njohës, dhe atë Allahu do të shpërblen. Allahu i shpërblef të gjithë ata që e japin për parësi jetës amë mshushme, e shfridzojnë këtë jetë si mjetë për të fitu jetën ahireti. Lusim Allahu Dhul Gjelal rinin tonë në Islam të udhëzën, pleqve ton të jep jetë të lumtër dhe shëndet të plot, të varfërit ton Allahu t'i pasuron, të sëmurit ton t'i shëron, të burgosurit ton të pafajshëm t'i liron, e sidomos vëlezrit dhe motra tona në Palestin, Allahu t'ju ndihmon, zulum qarët nga aj vend t'i bekuar t'i dobon, ata që ju ndihmon zulum qarëve, mes vete Allahu t'i donon. Andaj e lusim Allahu Dhul Gjelal që neve dhe familjet tona dhe mbarë musliman nga çdo vështirësi e kësaj bote dhe ahiretit të na mbron, nga azapi i xhehenemit të na shpëton, siç jemi në shtëpi të Allahut të bashkuar. Allahu të na bashkon në xhennetul firdaus. Ela in ahsana al kalami wa ablagha al nidham كلام الله الملك القادر العزيز العلام كما قال الله تبارك وتعالى في الكلام وإذا قرئ القرآن فاستمعوا له وأنصتوا لعلكم ترحمون أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والله يدعو إلى دار السلام ويهدي من يشاء إلى صراط مستقيم